Në lokalin ku dushot si janë helmuar rrëth 20 persona këtu në Malishev, tashmove si janë marë masat e pare dhe si që përshjet edhe uh, pra jashtë janë vënë në uh, shritat dhe uh, është uh, sinjali që këj lokal tashmove është imbyllur përkosisht. Unë pram vetës kam edhe drejtorin e inspektoratit të kësaj komune, Zëtrin Hafi Regja, uh, i cili si dhe nga flasë më shumë se qëfar është ndërmar në rasin ku dushot uh, se në këtë lokalve si janë helmuar uh, djetra persona. Indëruar fa një shumë që ndatë kohë në, kët, uh, në këtë prigotunatës dhe si uh, e mërët informacionin që që është mërë dhe rritash uh, në këllokaj. Mimë Ramami, është e kiniar në Malishev, me të marrë informacionet që disa qytetarët komunës sonë uh, kanë frekontu në qëndrë në QKMF, ne si inspektoriat në bashkëpunim me policinë e Kosovës, kemi do në vendin e nëngjarjes, kemi njëftuar edhe avukun, uh, kemi pritur dhe i sa kanë ardhë edhe inspektorët nga avuku, dhe në bashkëpunim me inspektorët komunal, kemi qenë në QKMF, kemi intervesuar dhjetra qytetarët, se leti kemi edhe në lista, ku si pas raporteve miksore, të, të gjitha dyshimet qojnë se janë të infektuar prej një loj të ushimit, si që povojnë ata dëner të këti lokali që kemi pra nesh. Mm -hmm. A keni marur... intervjësuar edhe prënarin e ka prënuar që ka ndonjë produkt në base uh, të dyshem ose të, të tila e në muare dhe mosrat? Pas intervjësimeve që i kemi bërë në bashkëpunim me policinë dhe një nësë si inspektoriat të, të paleve, ne kemi orë në vendin e njërës, kemi kontaktuar edhe me prënarin. Prënarin nuk është në djeni që nga produkti i ti janë helmuar, për në të inspektimit që ne kemi bërë brenda, aty ushimet që i pregadit kë lokal, po thuaj se janë në një kushtet cilën e shifnë edhe ju vetë, edhe inspektorit sanitari kanë morë gjitha mostrat të prejardhje se ushimit, po dyshimi mëj madhë, si pas edhe pronorit, edhe inspektorve të avukut, që anë të këvezet për Në një gjëtë të tijlë, ne nuk mund të akonsatujmë dheri sa të dalin rezultatet finale. Ndërsa gjendja e pacientve nuk është e mirë, kemi hasur pacientët të, të cilët kanë ardhë me kokë dhimbja të Për falë stafit të QKMFS, një pjesë e madhe të tyre janë përcidur për QKUK edhe një pjesë jetë për Prizren.